Ditën e sotme Këshilli Bashkiak Durrës ka zhvilluar një mbledhje të jashtëzakonshme me mjetet të komunikimit elektronik kusht miratuar, dhënia e ndihmës financiare sipas listës së parë me 6257 subjekte përfitues të programit të grantit për rikonstruksionin ose riparimin e shtëpive individuale ose të banesave në ndërtesa, të cilat janë klasifikuar si objekte të pabanueshme ose të dëmtuar rënd apo let dhe që nuk duhen rindërtuar nga e para, por ka nevojë për punim rikonstruksioni ose riparime, si pasoj e dëmtimeve nga fatkeqësia natyrore tërmetit të datës 26 nëntor 2019. Kjo ishte e vetmja pikë e planifikuar në rendin e ditës. Ndërkaq, kjo është mbledhja e dytë radha si gjatë dy ditëve të fundit që kanë në fokus pasojat e tërmetit të 26 nëntorit. Në mbledhjen e të njëjtës, u miratua kontrata tip për përfitimin nga grantat e rikonstruksionit për individët dhe familjet e dëmtuara nga tërmeti me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3. Po kështu, dhe dy lista me 19 pallate që do të shemben përkatësisht në njësitë administrative numër 4 në Durrës dhe Rashbull, Sukth e Manos.